Dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu me emon tonë informative. Lista Serbe me mision kriminal për Trazira në Veri. Asambleistët të komunës së Mitrovicës së Veriut, me propozimin e Aida Ferate Dolit, kanë miratuar kërkesën për hapjen e qarkullimit të urës kryesore në lumin Iver. Këtë e ka konfirmuar dhe kryesuesi i kuvendit komunal në Mitrovicë së Veriut, Neshdat Ugegin. A njoftoi se vendimi u mor me shumicë votash në kuvendin komunal. Menjëherë kjo pasi u bë ditur se Lista Serbe ka lëshuar kërcënime se nëse kjo ndodh do të ketë incidente në një reagim të lëshuar nga kjo parti e kanë quajtur vendimin që u mor me shumicë votash si jo legjitim dhe në kundërshtim me marrëveshjet e arritura në Bruxelles. Lista Serbe dënon ashpër vendimin e kundërligjshëm dhe jo legjitim të shumicës së paligjshme dhe jo legjitime parlamentare në Mitrovicën e Veriut për hapjen e rrugës kryesore të qytetit për qarkullimin motorik, gjë që shkel marrëveshjet e Brukselit dhe kërcënon drejt për drejt paqen në këtë zonë. Duan paralajmërojmë se hapja e mundshme e urës padyshim do të rezultojë me incidente në këtë zonë, gjë që duket se është dhe qëllimi i Prishtinës, thuhet në këtë reagim. Sipas pretendimeve të Listës Serbe, ky vendim është vazhdimi i pushtimit të Veriut nga Albin Kurti. Kërkojmë që këforia uleksi dhe përfaqësuesit e bashkisë ndërkombëtare urgjentisht të pengojnë zbatimin e këtij vendimi, të japin hapësirë për zgjidhjen e çështjeve të hapura në dialog e në këtë mënyrë të ruajnë paqen në këto fusha. Parandalimi i lëvizjeve të tilla nga ana e këshilltarëve të Prishtinës dhe Kurtit do të ishte në përputhje me kërkesat e bashkisë ndërkombëtare për të ndaluar të gjitha veprimin që cënojnë procesin e dialogut. Përfundon reagimi i ty. Interesant. Së pari u shpreh se Lista Serbe çdo herë ka vepruar me direktivat Beogradit, derisa potencioi se ata ndonë se kanë ndërruar strategjinë, misionin e kanë të njëjtë. Sikurse kam theksuar, vazhdimisht Lista Serbe është instrument direkt i Serbisë në Kosovë, e tillë ka qenë gjithherë. Mirëpo me largimin nga institucionet e Kosovës, vetëm kanë ndërruar strategjinë, sepse misionin dhe qëllimin gjithherë kanë pasur të njëjtë. Organizues të strukturave paramilitare kriminale, friksim dhe akmarin ndaj kujdo që ka dalë kundër misionit të tyre, deklarojnë. Si pas ti, nga gjitha këto veprime në kërcënimit të Listës Serbe janë të prishme pasi u shprishur reatia. Andaj Lista Serbe është përfaqur apo demaskuar e kamufluar si një parti politike në një organizat fare realisht kriminale. Madje edhe reakcionet e tyre janë të pritura sepse ju është prishur zona e ratis apo e kontrolit. Mirë po, kërcënimet nga to nuk duhet jenë penges për institucionet e Kosovës, që shpejt ta fusin nën kontrol atë pjesë e cila nën pushtetin e Listës Serbe ka qenë zona e rrezikshme, jo vetëm për shqiptare, por edhe për serbët që kanë menduar ndryshe nga kjo organizat, kurse për balve primtarisë të tyre ilegale, institucionet e Republikës Kosovës kanë të drejtën e plot legjitime që në përballje me këto kërcënime, të përdorin të gjithë mekanizmat e nevojshëm për arritjen e misionit të tyre, për krijimin e ambientit të qetë e të sigurt për gjithë, duke kthyer në zonë normale atë pjesë. Të martën e 2 majit ishte mbajtur takimi i radhës mes kryeministit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Në këtë takim, Kurti dhe Vučić miratuan fillimisht deklaratën për të zhdukurit nga lufta e fundit në Kosovë. Deklarata parashet disa angazhime për palët që mund të çojnë në zbardhjen e fatit të 1600 personave që vazhdojnë të mbeten të shtukur gjysh nga lufta e viteve 1998-99. Në anën tjetër, ata nuk kishin pajtueshmëri për çështjen e asociacionit dhe themelimin e tij. Shefi i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme, Josep Borrell, për posa të tjera është ka folur edhe për situatën veritë Kosovës, që sipas tij pas zgjedhjeve mund të përshkallëzohet. Gjatë një deklarate për mediat në Bruxelles, pas takimit të kryeministit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit Serbis Aleksandar Vučić, Borrell u shpreh se pjesëmarrja e ulët e votuesve tregon se zgjedhjet nuk do të japin një zgjidhje afatgjatë që ka potencial për ta çuar në përshkallëzim. Shpreha brengën e madhe për sa i përket gjendjes në veri pasi zgjedhjeve të fundit me një shkallë të ulët të daljes në zgjedhjet të serbëve, duke marrë parasysh këtë shkallë, këto zgjedhje nuk është se ofrojnë ndonjë zgjidhje afatgjatë. Ndoshta kundërta kanë potencial që të shojnë në përshkallëzim dhe për të minuar implementimin e marrëveshjes së Ohrit dhe kjo nuk është ajo që duam. Askush të mos e doj këtë, është megjithatë rrezik i madh, kam ngurajuar palët
që të gjenë zgjidhjen që u mundson serbëve të kthehen në institucionet që kanë braktisur në vizoj Borrell. Kurse kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, ka folur për zgjidhjet e 28 prillit të mbajtura në Veri, ku dalja ishte e ulët. Përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme, Josep Borrell, tha se kjo mund të prodhojë më shumë krizë në të ardhmen. Ndërsa Kurti theksoi se bojkotimi i zgjedhjeve në institucioneve nga Lista Serbe është gabim që nuk duhet ta paguajnë qytetarët e Kosovës. Natyrisht që mua nuk më vjen mirë që dalja në zgjedhjet e 28 prillit në katër komunat e Kosovës ishte dalja ulët. Mirë po, ciklet elektorale nuk janë vetëm të drejta për qytetarët, por dhe shtetërore. Ne i shtym njerëz zgjedhjet, nuk mund të më. Kemi katër kryetar atje. E kuptoj që nuk janë kryetar në kuptimin e plotë të fjalës, por kemi legalitet atje. Qytetarët nuk mund të mos kenë kryetar të komunës. Do të dëshiroj që këtë rrethanat mos kemi dalje të ulët, po kjo vjen si pasojë braktisës së Listës Serbe nga urdhat e Beogradit. Me fjalë të tjera, Lista Serbe ka gabuar. Por nuk të paguajmë këtë gabim qytetarët e Kosovës. Është dashur të marrim hapa të tjerë që të mos bojkotonte. Si do të jetë, kemi kryetarët. Kam dhënë instruksione që të mos ketë kurfar triumfalizmi pas tyre zgjedhjeve dhe të ketë gjithë përfshirja, tha ai. Ndërkohë, Borrelli po tenton ta tregojë tërë kohën që nuk e sheh Kosovën si shtet. Shkallëzim do të ketë, po kjo nuk dokument sepse Serbia po trimërohet nga Borrelli. Kjo deklarat nuk është e vetme këtij lloji që ka pasur në më herë deklarime të tilla. Pra Serbia po trajtohet jo rrall, si e ledhatuar për arsye që janë krejtësisht të rreme. Trimërimi i Serbisë që po ndodh prej ku Borrelli është shefi i jashtëm i politikës së BE-s, po tenton ta tregojë këtë tërkon që nuk e sheh Kosovën si shtet, pasi që ai është kundërshtues i madh i Kosovës. Hapja e rezistencës së fundit tek ura e ibrit do duhet të analizohet në dy drejtime, në drejtimin politik dhe të sigurisë. Krahas këtyre, paraemërohet se mund të ketë mundësi eskalimit situatës në Veri dhe përsëritje të trazirave të vitit 2003. Në aspektin politik, nuk mund të thuhet se kjo rezistencë e Listës Serbe duhet marrë seriozisht për faktin se nëse kjo ndodh tek tentativa e hapjes, atëherë do të jetë nën tension edhe mbarvajtja e proceseve në katër komunat veriore. Në fushën e sigurisë, një konfrontim mund të ndezë një trazirë për masave të 2003-shit në fushë betejë mbi lumin Ibër, kur pasojat do të ishin tejet të paparashikuara. Dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund me emocion informative, do takohemi në emisionet të tjera. Mirë takoshim.